regardez, la ville. Invalid dhe veteran të ushtrisë shëmtare të Kosovës, të ushtrisë shëmtare të Preshevës Medvegjës dhe Bejanovcit, të ushtrisë shëmtare kombëtare, fortë nderuara familje eroi të kombit Florim Rëshiti, i nderuar general Bajram Bekteshi, të nderuar e prorë të operacionit Sheqeta, Agim Leka, Vesel Berisha, Gjedhet Ibrahimi e të tjerë, sot kemi mbledh këtu të nderojmë dëshmorin e kombit Florim Rëshiti në Kinxhin. Florim Rëshiti Kinxhi u lidhët me 2 prill 1979 në fshatin Kapit të Medvegjës, shkollën fillore 4-vjeçare kreu në fshatin e Lindjes, kurse shkollën fillore 8-vjeçare në shkollën fillore Zenelajdini në fshatin Tupall. Pas shkollës fillore regjistrohet në gjimnaz në Preshev, por për shkak të kushteve të vështira ekonomike dhe varfrisë skajshme, u detyrua të ndërprej shkollimin në vitin e tretë. Familja ati ishte në gjendje të vështirë ekonomike, babai Ramani punonte në Beograd si pëndori thjesht, dhe të ardhurat e ti mezi mbulonin harxhimet për kafshat e bukës e familjes. Nëna Aza, anvise, mundoi të punonte pakës tokë në fshat, por që nuk jepte rendimentet e mira. Pas një kohë të shkurtër që ndërprejnë mësimin në shkollën e mesme, organet komunale për mbrojtje popullore të Medvegjës i dërgojnë thirrjen për të shkuar në ushtrinë jugoslave. Florimi me vendosmëri i refuzon të shkojnë këtë ushtri dhe për të mos rënë në burg emigron në Gjermani. Atje sistemohet dhe ja fillon edhe të punojë. Por si djalë i ri dhe adhetar, së shpejti bie në kontakt me veprimtarët të cilët po përgatiteshin të luftonin për çlirimin e Kosovës. Ngusht fillon bashkëpunimin me fëmijë dhe Gjevlla Droçin. Një herë shkon në Shqipëri, por fëmijë Droçi sugjeron që të kthehet në Gjermani pasi që ishte shumë i ri dhe të pres për angazhim të mëvonshëm. E dëgjon fëmijën dhe kthehet në Gjermani, por pas vrasjes së fëmijës dhe Gjevës, sigurisht edhe i mërzitur edhe i mlefosur shumë, e lën punën dhe shkon menjëherë në Shqipëri, prengas sistemohet në radhë të ushtrisë shëmtare të Kosovës në njësinë speciale diverzante vëzhguese të shtabit përgjithshëm TF0, të cilën e udhëheqte komandanti Fadil Zeinullahu. Njësi kjo që kishte filluar luftimet në malet e Pashtrikut në operacionin Sheqeta të ushtrisë shëmtare të Kosovës, së bashku me një pjesë të efektivit të brigadës 126 që udhëheqte nga Ariza Alia dhe Nizhmetin Berisha. Në luftën e ashpër për ta thyer kufirin shqiptar, në betejën e zhvilluar me 26 maj 1999, duke shpëtuar shokun e plagosur ushtarin e UÇK-s Muhamet Bajramin, nga Petreshtica e Shtimës, Florimi vritet dhe mbetet i vrarë aty, deri në korrik të vitit 1999, kur gjendet i vrarë së bashku me dëshmorët tjerë edhe rivaroset në lëndovisë të prizrenit. Poeti Ramani Hyseni, mbi jetën dhe aktivitetin kombëtar patriotik të Florimit, do t'i kështoj këtë vargje. Ndroje Preshevën, Medvegjën e Bujanocin. Ndroje edhe Kosovën të bashkuar me to në liri. Ndroje të gjitha në një nën Shqipëri, biri nënës Fli. Kur gjinkalla të aprishën gjumin, se bezdis ti nënën kur, vjen prapa nëna e të vënë gjumë, biri nënës Fli. Dëshmojnë Florim Rëshiti, ish presidenti Kosovës, Zoti Hashim Thaçi, e ka dekoruar me urdhrin Heroi Kosovës në 20 vjetorin e rënjes. Jeta shkurtër si mosh, por ajo është e përjetëshme dhe heroike e përbetuar për çështjen kombëtare e Florim Rëshitit dhe të gjithë dëshmorëve të kombit do të ngjelet të shënuar me shkronjet e arta në analet e historisë sonë kombëtare. Për ulën me nderim e dhëmbje, për kulën me nderim e krenari, para jetës dhe veprës heroike të luftëtarëve të lirisë dhe të gjithë dëshmorëve të kombit shqiptar. Lavdi jetës dhe veprës së dëshmorit Florim Rëshiti dhe të gjithë dëshmorëve të kombit. Kujtimet janë freskëta. Si sot më kujtohet kur neve që nisëm e morëm urdhën në ora 4 të mëngjesit nga komandanti Fadil Zeinullahu. Dhe ashtu të gëzuar pra i mësim kufirit. Me një gëzim madh të gjithë i uruam fat njëri tjetrit. Mirë po fatin më të madh prej neve e pat pa tjetër muna me thonë që i Florim Rëshiti se radë dëshmor dhe gradën e dëshmorit nuk mund të aket gjithkush. Na tjertë kemi vazhdu rrugën dhe kemi me gjallë për me vazhdu amanetin e dëshmorve, pra Florimit dhe dëshmorve tjerë. Dimenzioni luftës të në shlirimtare dhe ushtrisë shlirimtare
po dihet se në kufirin shqiptar, pra në Pashtrik, ka ra dëshmur një qytetar shqiptar prej viseve të pluginës Preshejve së tashë pëjtojnë dhe kjo është një dëshmi se lufta shlirimtare edhe ushtria shlirimtare, në ushtrinë shlirimtare kanë marrë pjesë pra shqiptarë gjitha viseve, pa marrë pra sysh a kanë qenë Kosovës, Shqipërisë apo të vendeve tjere. Këtë rast dëshiroj me i falenderu gjithë bashkëlyftarë që kanë ardhë me i bunderime bashkëlyftarët tonë, herojt kombit Florim Rushiti. Lavdi Florimit, lavdi gjithë dëshmorëve të kombit. Faleminderit. Thank you.
jetë, vesh mire se morat. Shtatë gatun e kejec në kom, me manin i herdi kom. E tu i qital ti për muë, kesh ti borç për ty me knuë. Këris ma të lëtis Edhe nga që si jeme muë Mos harro se s'kam harruë Lërge nga të për ju kam mol Veç kujtimet të mojnë gjall Mos ju një orësha gjithë dhe neben Nin ka një ju kam në zemë Se kështu e paska jeta që kërshilet me hollet e veta Her të poshte, her për pjet, ljumë kënqen, shumë miq këtë jet Kër t'jo mërë molli për mu, hajde të rime naj laf me në ru Se kër gjumë jo nuk po më zen që shok pa më ronër mene. Sot më sjam, qysh jam kon ka njësat, me shoti kon. E dhe kon e qkurt me njan, mjetë shumë që për pa javë thon. Sa jam e mush me rudha në bal, ashtë beri unë shpitja mush mal, ku do e kom që jeni të retun, kom nga jem kom e ju gjetun. Shumë një natën shtir, kam kalu moj nërë, Zem ka varë në vondër, ka shtriat i më rom Unë gritava në kom, dhe ve për shëndetë Aj nisia me mpyt, vetra jetë e vetë Zem ka varë më i nënë, po më deshtë me thonë Shqipinis, ajim, vajnë e shko ta kam njën. Që ma povas ke bok, Shqipenin o remuj. Jem kur token tone, oh ta shke loj hu. Qil pa ta hed buka Aiv Va qil pa ti hed uje Qëtë fërën kënë të jojnon Asë pak me bëgjum Se me pavo me ord Asë triot i prap E me më qëtu nojnon Mu të i fleto në shtrat Asë shansit e bonit Në vërët buke zotit Pa mas me javë qua në ven Aji Falem deri, shumë jako. Shumë të bëmë punë telefonja.
do fort. Marrës, juftoj për një minut heshtje në nderim të dëshmorit Florim Rushiti. Lavdi. Lavdi. Të nderuar pjesëmarrës, të nderuar bashkëluftëtar të dëshmorit Florim Rushiti, veçanërisht shumë respektuar familja dëshmorit Florim Rushiti, që e kujtojmë sot, të nderuar bashkombas, miq e qytetarë të tjerë pjesëmarrës në këtë akademi. Sot, me 26 maj 2021, jemi mbledhur në pashtreg në 22 vjetorin e rënjes së dëshmorit Florim Rushiti për të evokuar kujtime, për të shprehur respektin për heroin ton Florim Rushiti, që e bashkoi lufta për liri, që e bashkoi dhe i dha një dimension tjetër luftës tonë për liri, TFO 0. Sa herë që mblidhemi bashkë, e kemi për të nderë të nderojmë heronit tonë, të nderojmë rrugën e heroizmit të tyre për liri dhe aktin e flijimit të tyre për liri që neve si popull na bën të mburrevi në herëzimin e tyre që ecim rrugëves të tyre kudo që ne jemi. Andaj sot kujtojmë një luftëtar shembull shqiptar, një luftëtar i cili në përkushtimin e tij për atë dhe ishte i rrallë dhe i veçantë. Pra ai ishte Florim Rushiti. Familja Rushitin nga Medvegja ka tradita të adetashuris ndër breza, si shumë familjen nga Jotrev që kombit shqiptar i kanë dhe në vlera historike komptare për liri, për adhe dhe për komp. Andaj nuk është qudi që Florimi nuk priti askënd që të thirë në luftën për liri. Po qysh në moshën 20 vjeqare, braktisi jetën e mirë në Gjermani dhe undodh në vijat e para të frontit për bal armikut në flijimin e betejës e pashtrikut në operacionin Shigjeta për thyrjen e kufirit shqiptaro-shqiptar. Çdo tregim nga bashkëluftëtarët e tij flet se kem pas të të bëjmë me një luftëtar të rrallë e që ishte tmerri i armikut në front lirie. Florim Rushiti ishte në mesin e shumë djemve të Zot që me zemër e dashtën atdheun, andaj me lehtësi e kishte gjetur rrugun për të bashkuar ushtrisë qirimtare të Kosovës në shërbim për lirin e vendit tonë. Ndonë se rrugët e jetës e kishën detyruar të jeton të ljarëk atë dhejut, të emigroj në Gjermani pasi kishtë refuzuar të përgjigje i thirjes për të shkuar në ushtrin Jugoslave. Florimi mendin e kishtë të katë dheju, toka e të parve të ti, tek ushtria qlirimtare e Kosovës. Ai nuk priti, por e la punën e jetën në Gjermani. Shkoj në Shqipëri, e ra në kontakt me njërin ndër komandantët më të shquar të UÇK-s, Femi Ladrovci, i cili e kishte sugjeruar të kthehet mbrapa për shkak moshës shumë të ri. Florimi ishte kthyer prap në Gjermani, por pas rënjes në altarin e lirisë të Femi dhe Gjeve Ladrovcit, kësaj radhe ai prap merr rrugën për Shqipëri. Fillimisht në Burrel dhe mandej sistemohet në kuadër të TFO 0, ku edhe shkon në kufirin shqiptaro-shqiptar në majet e pashtrikut. Ata që ishin me Florimin atë ditë e në atë ku, Muhammed Bajramin nga Shtimja, Avni Halilaj nga Drenasi dhe bashkëluftëtar të tjerë, tregojnë se Florim Rushiti, kë snajperist i patrembër, kishte qenë tmerri i armikut në frontin e luftës frontale deri në momentin kur ra dëshmor në vijën e parë të frontit
pasi arriti ta shpëtoj dhe tërheq bashkëluftëtarën e ti, Muhammed Bajramin. Atëherë nuk e kishte të lehtë as për Florimin dhe as për të gjithë ata bashkëluftëtarë të Florimit që janë ndodhur në vijat e para të frontit në misionin e shenjtë të lirisë së Kosovës. Betejat e një pasnjëshme që kanë ndodhur në vazhdimësi në Pashtrek, nga 15 maj e deri me 22 qershor, kanë mbetur në përmasat e historisë më të re të historisë sonë. Në këto beteja frontale nga Drini i Bardh e deri te qafa e Prushit, ku luftohej rreft me armikun dhe ku luftëtarët e UÇK-s kishin moral të lartë, tek luftoj për jetë a për vdekje. Në altarin e lirisë, në mesin e 15 dëshmorve, operacioni Shigjeta, me 26 maj 1999, në vijën e partë të frontit, ra në mënyrë heroike, dëshmori Florim Rushiti Kingji, i cili ishte të merri i armikut. Teksa Florimi kishte vrejtur se jo është të plagosër bashkëluftëtari i ti Muhammed Bajrami, a i duke luftuar bal për bal me armikun, sy pa trembër e si luan, a rritë që ta tërheq e shpëtoj Muhammedin. Ashtu si që ka hi e shqiptarit të vërtet, duke luftuar bal për bal me armikun në vijën e partë të frontit, duke u flijuar për bashkëluftëtarët pije heroikisht në altarin e liris për të mos vdej kurkur. Flijimi dhe ramja në altarin e liris e Florim Rushitit, që e kishte bërë rrugën nga Gjermania për t'ju bashkangjitur radhëve të UÇK-s dhe për t'i dalë në mbrojtja atë dhejot vërtet, e bën në historinë dhe na bashkojnë kudo që jemi në respekt të veprës dhe obligimeve që na kanë lënë pas. Heroizmin e ti e kishte vazhduar edhe vëllau i ti Lulzimi, i cili me të kuptuar se Florimi kishte rënë në altarin e liris, e kishte marë armë në dorë dhe ju kishte bashkuar radhëve të UÇK-s për të vazhduar armatimin e Florimin dhe duke luftuar dhe ai gjithashtu rrept me armikun deri në çlirimin e plot të Kosovës. Në vijim për një fjalë rasti ftojmë Avni Halilaj, bashkëluftëtar i dëshmorit Florim Rushitit Kingjit. Të nderuar invalid, veteran, bashkëluftëtar, i nderuar zëvendës ministër Qeverinë e Republikës Kosovës, për me fol për Florim Rushitin Kingjin, nashta dhe urt, det nuk mjaftojnë. Po unë vetëm pak dhe ishta prej fillimit, prej Borrelit, gjastërvitjev, e dhe të ranja ti. Unë Florimin kam pas fat me njoft në stërvitjet Borrelit, ku na serveten oficirat matë mirë të ushtëris, të Shqipëris, njësi specialit të Akademis Ushtarake të Shqipëris. Aty u formu në Borrel njësit me emna TF, në model angles. Ne patëm fotën të jem njësia TF0, diverzantëve zhgus njësi speciale. Për me dotë nuk më kujtuat, dikun ka mesi majt, dikun një dhejti majt, kemi arrit në Cahan, prej Cahanit një grëp prej, dhe të ushtarve, tri togje kemi qenë, pej tukit parë, dytë dhe tukit tretë, ka tre përgjellëm, kemi arrit majnë në Pashtrikut, aty në ka përcjellë komandanti në Zhvetin Berisha, me disa ushtarë, te hasit, ne gjinë në ashtaj njënit gjithë, ka qenë edhe me mujën e me beqën e me grupin tyre. Jemi orë dhe kemi veshgu terenin për disa ditë për ja dhe ditë, mësa kujtojë në, kemi qëndruar në shpelen e pluma, mësa kujtojë, shpela pluma dhe thirke, në rëstane, aty kemi hongër, aty kemi pi, ka pos rastë se ka në orë sërt, u konë kryu një përfuni, ka pos rastë se ka orë sërt, ka në morë ujë aty, nëse kemi ngut, vesh qëllimi ka qenë zbulimi pika në majë në Pashtrikut dhe përgatitja për frantë. Me 25 maj, 99, na vinë grupi junë, tjirë bashkëluftëtarët njësisë, TF0, bashkë me ta vjenë, batalioni Atlantiku, dhe një pjesë e ushtarëve brigadës me sa kujtoj 126 has. Mesin e datës 25 maj dhe 26 maj në orat 2 të natës, ne prej stanev të Pashtrikut jemi nis të armatus lullën traskapitu besa dhe babë për pa uj për me nëzonë mojen e Pashtrikut cilin gjatë vëzhgimi se kemi bon ne
e kemi vrejt se sërt ditën vishin në mojnë e pashtrikut, ndesa mbromje u shgjeshin këtë pjesën pusht, por atet edhe me urë e dishëm sakt dhe so ura vinë, gjithë në ura 8 vinë vishin, atet ditën e 26 maj, e nisë një urë për pora. Po, ku janë ardhë, atje neve në kanë gjithë veç për gadet, edhe i kemi prita shtu qysh i kohije, ushtrisë shlirëmtore të Kosovës, qysh në ka posë i jetë gjithëve. Mesi kanë vazhdu luftimet, dikon dhe në ura rrëthurës 12, dhe i kemi posë edhe me helikoptera në kanë sulmu, besa dhe migo, avioni MiG, i serbe në kanë sulmu, s'kan mujtë ma në thy ato për ato. Momentin, kur bashkëlëftetore ju në, fatkesi se nuk është këtu, është me punë, s'ka mujtë me ordhë, Muhammed Bajramit bjenë push për me sulmu një pikë, një bunker shkive, plaguës e tranë. Po kur e shë florimi në të rast, vazhdanë për me adhon dimen, momentin, si afruat nga atë goditet nga snajperi, serbë aty jetë florimi bje për mos vdekur në kur, javdi jetës dhe vejpres florimit, lavdi gjithë dëshurve, kombit, lavdi gjithë të renve për lirinë e Kosovës. Respekt familjes Rushiti, respekt gjithë ju bashkëftetor, veteran, invalid, të luftës. Falem derit. Lavdi. Ftoj me Florim Rushitin, nipin e dëshmorit, Florim Rushitit Kingjit, që ta merë fjallën. Përshëndetje gjithë pranëshmit, bashkëftetarë dhe shokë të Florimit. Ju falenderoj në emër timin edhe familjes që keni gjetë kohë sot me ardhmë na nderu në këtë ditë, domethënë. Edhe ju shpreh falënderime jashtëzakonisht të mëdha dhe shpresoj të kaloni një ditë sa më të mirë dhe sa më të bukur. Faleminderit shumë. Ftoj me Hamet Thaçin, bashkëftetar i Lulëzimit për një fjalë rasti. Përshëndetje të gjithëve. Unë një ngjarje që tregoj 2 qershorit, ishim në linjën e frontit në mojën e pashtrikit këtu ku e kemi përballë nesh. Atu ishim në front. Edhe na vije si përforcim Lulëzimi me shuk. Edhe ai brengën e vetë kish edhe për vllavën. Edhe ish ordha për të vijën e port frontit. Dhe na dishëm që për flërimin Kingjin që ka shku në vijën e frontit dhe nuk u kthy qashtu është thonë për e prurëve të turnë dhe ma shumë nuk ka pos informacione, ma se ka pos vllavin edhe ai, vllavin që ka pos me neve, e për atë arsye dhe më thosë qarim, ma të madhë nuk kanë dhonë për atë ku, për shkak tina, e kështu që për atë arsye na e dishëm rrethonat që nuk ka mujtë kinë që më këthy do të në pikën e luftetarëve që jo konë, edhe une kesh në vijën e port frundin ato me bashkë luftetarë, edhe kur tha që jam Lulëzimi, tha që shtu e kam vlo kinë që tha e djeshta me ditë rrugën e rrëthë informacioneve, rrëthë vlavit vetë, une tha shë dita që dy vlozën një rrugë e këshin morë njëjten. Aja e poshtë të arsyshme me thonë këto se vlera e familjes Rushiti o shumë më dhe edhe kjo të regon atë dhe dashurin e tyne pra dhe unë të më thonë dy vlozën, dy të veshën në uniformë në ushtrisë shtrimtare të Kosovës për shlirimin e Kosovës dhe visër tjera. Lavdi i qoftë çdo dëshmurit të ushtrisë shtrimtare edhe respekt për gjithë bashkëluftetarët e ushtrisë shtrimtare të Kosovës. Tash më ftoj me nipin e dëshmorit Florim Rushitit, t'ja dërzoj një shenjë respekti i zëvendës ministrit Ilir Kapiti.
bashkëluftar të heroit kombëtar Kingjit. Ti jemi për kulën dhe juve dhe liria që sot në egzojmë është merit e juve. Ajo që me bënë edhe me të lumë të rëshë në luftën që e kemi bë, kanë qenë pjesëmarrës nga të gjitha trojet e shqiptarëve dhe unë besoj fuqimisht që nëse qëndrojmë së bashku dhe kemi unitet, ne do t'ja dalim dhe të ndërtojmë një shtet edhe me të fort edhe një shtet edhe me të madhë. Lafdi! Lafdi! E falimderojmë zëvendës ministrin Ilir Kapiti për prezencën e tij në këtë manifestim. Faleminderit shumë. Në fund i falimderojmë të gjithë ata që ndihmuan me logjistikë dhe financiarisht në realizimin e këtij aktiviteti me rastin 22 vjetorit të rënjes së dëshmorit Florim Rushiti Kingji, zyrën e Këshillit Kombëtar Shqiptar në Medveç dhe Rahman Hysenin. Lavdi e përjetshme jetës dhe veprës së dëshmorit të kombit Florim Rushiti Kingji nga kapiti i Medveçës. Lavdi të gjithë dëshmorëve të kombit shqiptar. Duke shprehur respektin më të madh për heroin Florim Rushiti Kingji, ju faleminderoj të gjithëve për pjesëmarrjen e juaj dhe respektin për vlerat e lirisë. Ftojmë rapsodin e mirënjohur të folklorit Jeton Fetiu për ta kënduar këngën të cilën ja ka kushtuar dëshmorit Florim Rushitit Kingjit. Yeah.
A shumë e ashper ishte vapeteja. E moa e me tin për dihman, pas mojve to vlamet ljone. Mërë plumbi kinjineri, a i varat e shmor